ka fituar një tjetër betejë me drejtësinë shqiptare. Gjykata e lartë nuk pranoi rekursin e prokurorisë kundër vendimit të apelit për të mos lejuar ekstradimin në Kosovë të Gojë për llogaritë të gjykatës speciale të Hagës. Haga akuzon Gojën se ka nxjerrë emrat e dëshmitarëve në disa çështje të hapura për krime lufta në Kosovë. Ai u arrestua më korrik të vitit kaluar dhe për 3 muaj. Kundër tij u morën dy vendime të kundërta. Në shkallën e parë ai u lejua të ekstradojë ndërsa apeli cilësoi kërkesën për ekstradim si një absurditet ligjor, pasi dhomat e specializuara janë në Hagë dhe Shqipëria nuk ka marrë veshje ekstradimin me Holandën. Gojë është rasti par në dhomat e specializuara të Kosovës, ku një shqiptar nga Shqipëria arrestohet. Mbrojtja e dëshmitarëve ka qenë një shqetësim kyç për dhomat e specializuara të Kosovës, që nga fillimi dhe ishte një nga arsyet kryesore pse gjykata për krimet e luftës u themelua jashtë Kosovës dhe me personel ndërkombëtar, megjithëse është pjesë e sistemit të drejtësisë së Kosovës.